Shkrimtarja Kimet e Berisha ka komentuar skandalin për të cilin janë arrestuar 3 persona me dyshimet për keq përdorim të fondeve për rezervat shtetërore. Ajo ka thënë se Albin Kurti, Rozeta Ajdarin dhe Ridva Muaremi janë të dyshuar për vjedhjen e 3% të grurit të rezervave shtetërore. Në profilin e saj në Facebook, Berisha ka shkruar se Kurti ka vjedhur bukën e popullit më të varfër në Europë. Në qeveri nuk mund të videt asnjë copë letër, pa thënë ministri po. Prandaj Albin Kurti në bashkëpunim me Rozeta Ajdarin, me bukpjeksin e Buke Zemër dhe me të tjerë është i dyshuar për vjedhjen e 3% të grurit të rezervave shtetërore. Ka shkruar Kimet e Berisha, sipas së cilës Albin Kurti është djegur në zjarrin e ministres Ajdari. E mori mbrojtje, hyri garant për të dhe fajtorët e tjerë duke akuzuar prokur drejtësinë si të korruptuar. Nuk është e domosdoshme që prokurori të jetë i shenjtë që të konstatojë hajninë e grurit. Albin Kurti po shfrytëzon tensionet e brendshme dhe të jashtme për të mbuluar hajnitë e veta, ka shkruar Berisha.